zgjedhore për 4 komunat veriore ka njësur më 4 prill, atmosfera zgjedhore nuk po vrejet si që ndodhër ndom në vendin tonë. Subjektet politike të certifikuara për pjesmarje në këto zgjedhje, tri shqiptare, PDK, VV dhe iniciativa qytetare Mitrovica, si dhe dy serbe, deri më tani nuk ka njëftuar medjet për ndonjë të bimë zgjedhore me mbështetësit të tyre. RTK ka kontaktuar për mes telefonit disa nga kandidatët për kryetar komune për t'i pyetur nëse janë duke zhvilluar takime me qytetarë në kuadrë të fushatës gjëdhore. Ata thanë se nuk kanë organizuar akoma të bime dhe se nuk mendojnë të bëjnë një gjëtë të tilë, derisa disa prej tyre preferojnë të shpalosin programin për mes rjetëve sociale. Fushata zgjedhore në këto komuna do të zgjas deri më 21 april, derisa në komuna nuk janë paras banerë me fotografi të kandidatëve si kurse në të kaluarën. Por njohësi i qështjeve të Balkani, Daniel Server thot se zgjedhet në veri janë një qështje e vështirë. Si pas ti në një anë, duhet kryuar kushtet të qëndrueshme dhe të lira për zgjedhje. Deri sa në anën tjetër, komunat si pas ti ka nevoj për përfaqësuës legitim. Server ka thënë për të kënë se Beogradit duhet bëj përpjekje maksimale për ti qëtësuar gjërat në veri, por si pas ti, sigurisht që kjo mund të sjelë ndërhyrin e ti tradicionale të pa justifikuar në procesin zgjedhorë. Idealisht, Beogradi do të duhet të bashkëponante me Prishtinën për rivendosin e ligjit dhe rendit në veri, tërheqën e forcave klandestine sërbet të siguris dhe partnerve të tyre të, të krimit të organizuar që funksionojnë atje dhe për të mundësuar forcave të policisë të Kosovës të marën kontrolin. Por asgjën nga këto nuk duket të jetë e mundur. Sa i përket situatës politike në vend, Server thotë se Kosova është një demokraci e gjallë, por që po përbalet me sfidat të vështira. Ekonomia ka nevoj për me shumë investime dhe vende pune. Sistemi gjyqësor ka ende dhe nevoj për të luftuar korupcionin dhe pjesa e popullësi serbe duhet të bindet se mund të lullzoj pa lidhjet politike me Beogradin. Në zgjedhjet e 23 prilit, Partia Demokratike e Kosovës garon me 4 kandidat për kryetar komune, në Leposaveq me Albulena Behluli Hetemi në Zubin Potok me Ismir Zëqirin, në Zveçan me Ilir Pecin dhe në Mitrovis të Veriut me Taulant Kelmandin. Levizja vetë vendosje gjithashtu ka paracitur 4 kandidat. Në Leposaveq, Lulzim Hetemi, në Zubin Potok, Flatron Hasani, në Zveçan, Feta Pecin dhe në Mitrovis të Veriut, Erden Atic. Iniciativa qytetare Mitrovica garon vetëm në Mitrovis të Veriut me kandidatin e saj Betim Osmanin. Nga subjektet politike serbe, partia e serbëve të Kosovës garon vetëm në Leposavic me kandidatin Aleksandar Jablanovic, ndërsa Sladjana Pantovic është certifikuar si kandidate e pavarur në zgjedet për kryetare të komunës së zveçanit. Ndërkon në këto zgjedje ka refuzuar të marrë pjesë partia më e madhe serbe në Kosovë.